Mi mbërma të ndërruar shikues të ADYCNN të njihemi me kushtet e motit që sjetë kjo fund javë kryesisht kthjellime, vranësira të lehta dhe kalimtare. Vranësirat bën më të shpeshta në fillimin e javës tjetër, duke filluar nga dita e hënë, ndërsa termometri në orët e parë të ditës në zonat e thellëmalore qëndron rreth 0 gradë gjatë fundjavës, ndërsa maksimumi do të ngjitet 22 gradë Celsius. Era do të fryjë kryesisht e lehtë, her pas herë mesatar me drejtim verior dhe veri perëndimor gjatë gjithë fundjavës. Konkretisht për pjesën parë të ditës së nesërme, kthjellimet vijojnë mbi zotërimin në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, ndërsa gjatë paraditës së nesërme kemi vranësira kalimtare kryesisht në zonat lindore, më së shumti në veri dhe veri lindje. Përsa i përket vlerave termike, kemi një rritje të temperaturave gjatë mëngjesit të nesërm, ngjitet vlera minimale në 0 apo 1 gradë Celsius në zonat e thellëmalore, ndërsa në shtrim perëndimore. Termometri mëngjesit luatet nga 5-6 në brendësitë të territorit deri në 9 gradë Celsius në vijën bregdetare. Në pjesën e dytë të ditës së nesërm kemi një shtim të lehtë të vranësirave në territor, sërisht vranësirat janë më të dukshme në shtrirë lindore dhe në jug lindje, ndërsa bregdeti mbetet i kthjellët. Përsa i përket vlerave maksimale, presim një rritje krejt lehtë të temperaturave, ngjitet në 16 gradë Celsius maksimumi për zonat malore, ndërsa në shtrirë perëndimore termometri maksimal luatet nga 19-20 në brendësi të territorit deri në 21 gradë Celsius, kryesisht në zonat qendrore dhe jugore. Por çfarë do të ndodhë për 3 ditët në vijim? Mbetemi në kushtet e motit të kthjellët dhe gjatë ditës së diel, vranësirat do të jenë të lehta dhe kalimtare dhe më së shumti në zonat lindore gjatë pjesës së dytë të ditës. Për ditën e diel, ndërsa dita e hënë sjell shtim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar, të martën krijohet mundësia për rreshtje të pakta dhe të izoluar. Përsa i përket vlerave termike, nuk presim ndryshime në vlerat termike të mesditës nga dita e diel dhe dy ditët e para të javës që vjen, ndërsa në mëngjes kemi një rritje të lehtë graduale nga 1 deri në 3 gradë mëngjesin së martës. Çfarë do të ndodhë në Ballkan, Malizi, Kosova dhe Maqedonia e Veriut? Gjatë kësaj fundjave paraqiten kryesisht të kthjellata, vranësira të lehta dhe kalimtare, vranësira të lokalizuara në fakt kryesisht në zonat malore, ndërsa dielli mbizotron zonat bregdetare të Malit të Zi, po ashtu një pjesë mirë të Kosovës do të ketë diell gjatë ditës së shtunë, edhe Maqedonia e Veriut pak a shumë të njëjtën tablosin optike. Dita e diel sjell gradualisht shtim të vranësirave, por jo rreshje në rajon. Përsa i përket vlerave termike, ka një rritje të lehtë të temperaturave të mëngjesit, në -2 qëndron minimumi për zonat malore të Malit të Zi, ndërsa maksimumi do të rritet ndjeshëm në Malin e Zi, Kosovë dhe Maqedoni. Maksimumi në Malin e Zi pritet në 18 apo mbi 18 gradë Celsius. Kosova do qëndroj rreth 0 gradë si vlerë minimale, ngjitet në 15-16 gradë Celsius maksimumi për jugun e Kosovës. Edhe Maqedonia e Veriut do shënoj një vlerë minimale rreth 0 apo 1 gradë, ndërsa maksimumi 16 gradë Celsius. Të hedhim një vështrim dhe në kontinentin evropian, cila do të jenë kushtet e motit për 24 orët e vijim dhe përgjithsisht për fundjavën, dhe në fakt kemi stabilitet të kushtet e motit në pjesën më të madhe të Europës, edhe në zonat perëndimore. Deri vonë në mbrëmje do të ketë kryesisht kthjellime dhe vranësira kalimtare, vetëm vonë në mbrëmje një sistem mjaft i fuqishëm me vranësira i afrohet të jugut të Britanisë, në pas gradualisht kjo për të shtunën në mbrëmje, ndërsa gjatë të dielës deporton në britësi të kontinentit. Përsa i përket Europës qendrore, kemi vranësira të shpeshta, rreshtje të pakta, por të shpeshta gjatë 24 orësh, kryesisht rreshtje dobore, pasi temperaturat do të mbeten të ulëta në pjesën më të madhe të natës dhe të ditës për zonat qendrore. Kemi qëndrueshmëri të kushteve të motit në zonat jugore. Përsa i përket vlerave termike, pritet një rritje me të paktën 2 gradë vlerave termike kryesisht në orët e mesditës në zonat jugore, 18 gradë Celsius përgjithsisht maksimumi për gatishullin iberik, 18 edhe në mezeun qendror përfshir dhe Italinë, e njëjta situatë edhe në pjesën më të madhe të Ballkanit ku 18 që është vlera maksimale, në zonat të izoluara të Ballkanit kryesisht në skajën juglindore përfshir dhe territorin shqiptar maksimumet ngjiten mbi 20 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për këtë fundjavë. Bashkëmirëpafshim.